Nuk ua ndër të shtëpisë së shëndetit në Korçov për herë të parë nga dita e premte hapet shërbimi urgjent stomatologjik i cili do të punojë nga ora 7 e mbrëmjes deri në orat 8 të mëngjesit, ku të gjithë qytetarët e Korçovës, të cilët do të kenë nevojë për shërbime stomatologjike, do të mund të paraqiten në shërbimin e urgjencës në Korçov. Të gjitha shërbimet do të jenë me librez, ka thënë për televizionin Uskana, drejtori i shtëpisë së shëndetit Korçov, doktor Xhabir Bajrami. Ai gjithashtu ka apeluar deri te mjekët stomatolog që të informojnë pacientët e tyre për fillimin me punë të shërbimit të urgjencës stomatologjike në Korçov. Pas 2 vjetë përpjekje, ditën e premte, unë kemi arrit që të hapim për herë të parë në Kërqov shërbimin stomatologjik, do më thonë shërbimin urgjent stomatologjik, i cili do të punoj nga ora 7 e mbrëmjes deri në orën 8 të mëngjesit. Ky është shërbim që hapet për herë të parë dhe i informoj të gjithë qytetarët e Kërqovës, të cilët do të kenë probleme brenda natës me smundje të dhëmbit, të gojës, në veçanti probleme me dhëmbët, qoftë fëmijë, qoftë të rriturit, të vinë të ndihma ke spitali, mendoj ke shtëpia e shëndetit e Kërqovës, ke njësia urgjente stomatologjike, të cilëve do të ofrohet ndihmë nga ana e stomatologëve, të cilët do të jenë çdo natë aty dhe shërbimi do të jetë me librez për pacientët. Njëkohësisht, i lus kolegët stomatolog të informojnë pacientët e tyre që mbrenda natës, në qoftë se kanë ndonjë problem me dhëmbin dhe me gojën, të vinë te shërbimi urgjencës deri të nesërmen dhe mandej mund të vazhdojnë më tutje kontrollët e tyre te mjekëtarët. Kjo njësi është bërë me shpenzimet vetanake të shtëpisë shëndetit të Kërqovës dhe këtu du të falenderoj se një kontribut modest ka dhënë edhe Ramizi, i drejtori i ndihmave për vendet e pashvillume, i cili na ndihmoi me një shumë të hollash për ta finalizuar këtë shërbim i cili është tepër modern dhe është shërbim i shtrenjtë. Drejtori Bajrami për hapjen e këtij shërbimi për herë të parë në Kërqov tha se kjo ka qenë edhe një kërkesë e pacientëve, të cilët kanë pas probleme stomatologjike gjatë mbrëmjes, por shumica nuk kanë pasur se ku të drejtohen dhe hapja e këtij shërbimi do t'u ndihmojë qytetarëve të Kërqovës, të cilët kanë probleme stomatologjike në këtë kohë. Kërkesa e qytetarëve, se shpesh në përbiseda të ndryshme me qytetarët të cilët kanë ardhur këtu, vërtet gjatë orarit të natës, do më thonë gjatë nedve, kanë qenë të pambulu me shërbim stomatologjik. Do më thonë, kanë qenë të detyruar që të thirrin mjekëtarë, të luten ke mjekëtarë, të shqetësojnë ata në çdo orë të natës, dhe unë duke u nisë nga kjo situatë, që të mbulojmë pacientët tanë, qytetarët tanë, të mëdhej dhe të vegjel, 24 orë me shërbim stomatologjik, u mundova dhe arrita qëllimit që natën ne të kemi shërbim stomatologjik për qytetarët e Kërqovës.